sërish pjesë e ekranit, Beatrix Ramosaj paralajmëron surprizat të reja. Këngëtarja Beatrix Ramosaj është një nga emrat më të ndjekur të showbizit shqiptar. Dhe një nga pyetjet e shumta të ndjekësve është nëse do ta shohim sërish këngëtaren në formate të reja televizive. Për këtë ka reaguar Beatrix sa ditën e sotme, ku zbulon se së shpejti do të sjellë surpriza. Me anë të një statusi në Insta Story, ajo tregon se është duke xhiruar videoklipe të reja dhe do të vijë me surpriza për fansat e saj të zjartë.